Do të diskutojmë tani për zhvillimin ekonomik dhe financimin publik në nivel rajonal në mënyrë të veçantë, por shkurtimisht do të cekim edhe në nivel global. Njëkohësisht do të flasim edhe për rëndësinë e fondeve që sigurojnë rastin konkret nga Bashkimi Evropian, sepse është plani i rritjes së Ballkanit Perëndimor, është një fond në vlerë në rreth 6 miliard eurove, do të shkojë pikërisht për zhvillimin e këtyre vendeve në rrugën drejt Bashkimit Evropian. Më gjërësisht do diskutojmë me zotin Sabri Gadriu, profesor, kryetari i Forumit Bashkëpunim dhe Zhvillim Ndërkufitar, pedagog i financave. Ta nisim me zhvillimin ekonomik dhe ndërlidhja që është me buxhetet që ofron shteti, sidomos me planin e shpenzimeve. Ka një lidhje drejt për drejt, sidomos në vendet e Ballkanit, edhe që përmendet njëkohësisht edhe në librin tuaj. Çdo shtet me financa ndërtohet në baza shkencore profesionale edhe me financa për cilat nuk përdoret ona profesionale shkencore, ai shtet nuk zhvillohet, stagnon. Patjetër. Unë Ballkan tani, me qenë se kam qenë pedagog, edhe në Prishtinë, edhe në Tiranë, edhe në Shkup, edhe në Tetovë, por në Prishtinë, edhe në gjuhën Shqipë, edhe në gjuhën Serbokrate, lejo, mu jadhe me shkurtu, atër e kumë po, dhe se në Zagreb, edhe kumë doktoru, se ky popull, qoftë shqiptar, kroat, ose sërb, kanë nevoj për ndryshime në aspektin e ndërtimit institucional në përmes financave publike, politikës dhe sistemit fiskal. Po. Aktualisht, profesor, në vendet e Ballkanit Perëndimor kemi shumë marrëveshje që synojnë tregtinë e lirë, por ende nuk kemi tregti të lirë. Mendoni se sërish ka nacionalitet mes kombeve, pra, ose edhe populizëm? Atë që e thash më parë, nuk e thash pa lidhje, e thash me atë si një shumë këta popuj mirë në Balkan, edhe intimisht jenë të mirë. Po, në tjetër në onë e thamë publikisht, se një politik që nuk bazohet në shkencë, në dije, në shkencë, në politikë, dhe se kjo është prezent jo vetëm Shqipëri, po të gjitha shtetet në Balkan, atër i përngjan këto shtete, ekonomia këtyre shteteve, i përngjan një moçali në cilin bisundojnë krokodilat. Ata krokodila i shof edhe në Zagreb, edhe në Beograd, edhe në Tiranë, edhe në Prishtinë. Por, bazuar në shkencë, bazuar se jemi në milenumin e tretë, ai uji do të pastrohet, kneta do të thahet, do të aprëndimente të larta, ndërsa krokodila do të shkojnë atje ku e meritojnë. Gjonet shiqoj pak ma gjërësisht. I vetëmi vend me gjitha ato të mirat dhe të këqijat në Balkan, që mund me shku edhe donë me shku për para me krejt, o Shqipëria, thamë Kosova, dhe shpesherë, fjallin e fundit zbonë me thonë të paren, për Shqiptarë do t'i kjenë vendin matë mirë në Balkan. Do t'jenë matë përparuar, ka shumë argumente. Po, argumente ka, profesor, edhe përsa i përket një ngërçi që ekziston midis Shqipërisë dhe Kosovës aktualisht. Jemi një popull shqiptar, por ekonomia midis dy vendeve nuk po ecën në potencialet që ne kemi. Be fason për pyetjen që unë pak për ndryshoj. Çështja paketës fiskale, çështja bashkimit kombëtar, çështja integrimeve, është një proces që s'mund me ndalë kërkush, patjetër. As nivel evropian, as nivel balkan. Por realiteti është ky, se na pendalë me atë proces. Edhe atë, shiqo konkretisht paketën fiskalit Shqipëris edhe të Kosovës, e shiqon. Thuë se e në dy kontinente, ku munër ti mu i nënkuadru? Evropa ka paketat fiskalit harmonizume. Janë të unifikuara për kanë dyrësime të vokë. Na të kundërten, edhe thamë publikisht, thuë se këto shtete, jo vetëm Shqipëria, Kosova, thuë se jenë morë vesh me konsideru shtetin e vetë, pronë feudale edhe me udheqë që shdojnë ata vetë. Një, jenë të padishëm, dyta, s'pysin asë këndë, që si jenë padishëm, zdo më thënë gjohë, po duhet me pytë edhe me pasë këshiltarë. Dë, vetë vendosin
që dhe pa 2000 vjetës ka qenë kështu, përsa di une ndërtimin institucional shtetë më të vjetra, vetë vendosin në funksion dë veti nëse të familjes e vetë, me mjetë shtetërore, edhe të katërta nuk morrin përgjegjësi. Unë jam prej atyne, edhe këtu, edhe në Vatikan, edhe Washington, edhe Bruxell, ju thamë stop, nuk e din ata, se s'ka metër katëror në këtë rruzull toksor që nuk kontrolohet, e din krejt. Prandej, unë shpesh i thamë, a hoftan, pu mdhimen ata në thojza, se ata do t'i takojnë një pjesë e ty në bërlokët historik, dërsa pjesa tjetër për riciklim. Mirë, profesor Kadriu, si mund të rritet bashkëpunimi në mënyrë të veçantë mes shqiptarëve në Ballkan? Bashkëpunimi kulturor, bashkëpunimi ekonomik, bashkëpunimi politik, sepse mundësit janë, kam përshtypjen, por duhet vullneti. Shumë bukur e bërë një pyetjen. Unë të thamë se mundësit tani jenë shumë të mëdha për bashkëpunim, mundësit. Ky popull, si në Shqipëri, si në Kosovë, e dëshiron bashkëpunimin. Pa tjetër. Unë një fjallë për thamë, për nështë asë është e tepër emocionale. Dikur ke mendu në Kosovartë me shku me morë një grusht dhe në Shqipëri, me mjellë në lullë saksi në Kosovë, me morrit me dhe unë e Shqipërisë. Por kjo Shqipëri, që ishte, që është, me gjitha këto, me gjitha të përshkon për para, në cilë jo një shkurt. Një femen nga Beogradi, sërbe, dëshiron dhe udhëton për Gjirokastër. Thotë profesor, masi u njoftum, se edhe studente e kumë vërtet. Studente ka qenë, nuk e kumë njofë, a e më ka njofë. Thotë kur hinë në Kosovë, pashë Kosovën si me hinë në Evropë. Kur hinë në Shqipëri, mu dokë Shqipëria si në Amerikë. Popli sërbë nuk e diket. Thash popli sërbë nuk di shumë dhe gjona tjera, po të timsojnë se do të vinë një kohë, tani është e. Po. Ne emën qkencës, profesionit, ne emën krejtasoj, mjafton me thonë këtë e po të lidhë me botën, se do të adinë se kush ishin shqiptartë, kush jenë shqiptartë dhe ku do të shkojnë, dhe se ata jam i bindun, se gjaune sitat e lavatri që të pupunojnë, gjauna do të këthjelen, edhe se shqiptartë do të jenë ata që të kontribojnë në prodhimin e vlerave, unë e tha, materiale dhe civilizuese, jo vetëm nivel troje etnike shqiptare, për nivel botror. Janë, profesor, edhe historitet kaluarës, apo ende mendimet e të kaluarës, pavarësirë se breza ndryshojnë, që e ndalojnë bashkëpunimin në një rang më të gjërë në rajon? Pra, historia pëndikon në pengim në zhvillimit? Historia shumë pëndikon. Po mirë ishtë atë histori, nuk e mësum në mirë. Si të mbës në Kosovarë që ke mësu aqë mirë, përshka këse nuk në leju. Nuk në leju në me mësu histori në mirë, tri perandori, thamë. Perandoria edhe romake, perandoria, thamë, evropiane, ruse, turke. Ne deshten me në asimilu. Orë, fenomen, orë, se si këta gjithë së bashku, thua se me një program të asimilimit ose genocidit dhe shqiptarve, si në tash unë e tipu flasë me Shqipë, edhe këtu, edhe në Amerikë, edhe në Evropë, edhe në botë, edhe përja bojë me dije, jo vetëm me sport, po dhe me kulturë, po dhe me shkencë, po dhe me artë, se shqiptarët ishin, do tjenë, edhe jam i bindun se do të rezetojnë nivel botërorë. Sigurisht. Profesor Kadriu, të mendojmë pozitivisht edhe për të ardhmen. Sigurisht që i gjithë Ballkani perëndimor, vendin e ka në Bashkimin Evropian. Por këtë qëllim është një fond në vlerë në rreth 6 miliard eurove, thuaj se 1 miliard për çdo vend. 30% janë në formën e granteve, pjesa tjetër është në formën e kredis. Mendoni se këto para që vinë nga Bashkimin Evropian, synojnë njëkohësisht të thyen këto bariera? Për të nga bashkuar më shumë. Shkurt, ku përgjigjen në pytje. Shqiptarët, si ta timpagus, ndërtu në Romën, Venedikun, ndërtu në Evropën, ndërtu në Kajron, ndërtu në Stambolin, në 5-60 vjetë e fundit e ndërtu në Jugoslavin, që në Patia dhe Brione, dikur unë isha prezent aty,
trajtoj Kosova si një vri me zezën kosmos që përbin yj, napi përbin. Organizova këtë me abo me dije, opinionit në... Jugoslav, këtu jenë punime, dhe s'po flasë më për këtë, se Kosova punën, Trepqa punën, Beogradi, Zagrebi, Ljubljana, Shkupi, ndërton. Një tim tjetër që s'po du me thonë se një gjeva, se nëmen të bashkimit punës dhe të mjetëve, mbrojtja doganore ishte ashtu që na rrymin elektrike s'po ishme me eksportu, eksportojshme në Republika, tri herë që mivin matë lirë, ose plumin, ndërsa Radio Konqari në ishte të ne bojlerin tri herë ma shtrejt. Ku mund është mu zhvillu tymi e hini në Kosovë, ndërsa efektet, këte ja bono me dije, vetë të isha lutë dhe pak. Kure pa Miloševiqi që Kosovën përshvizujnë kejt deshti vetë me shvizu edhe hongër kute vetë. Ska problem. Ajë, ska problem. Tjetër, me abo me dije opinionit shqiptarë, se nuk mund pa shkencë, nuk mund pa dije, nuk mund pa njëri teknike, teknologike. Unë, palë, formova Unionin Ekonomistëve Shqiptarë, Dhori Kule u zgjodh kryetar, unë e kryetar këshillit organizativ, me shkencëtarët nga Evropa, Amerika, Shqipëria, në Palatin e Kongresit, unë ja dhasha fjallën Regja Mejdonit, dhe ja bënë me dije kombit shqiptar, se pa dije s'ka kur gjo. Pritshmëria di cila është tash, gjithë do të hedhen, do të filtrohet a juj, sigurisht, edhe intimisht më befasojnë të rritë të fillu prej stafit juj, ju personalisht, si unë konsideroj se juj jini ata që do të kontriboni zhvillimin ekonomiko-social për parimin, edhe që atë që strejt e erë për thamë rrezatimin, kuptimin e prodhimin dhe vlera materiale dhe civilizuese nivel botëror. Pra me këtë po thoni, profesor, që shqiptarët gjithmonë kanë dhënë kontributin e tyre në zhvillimin e Europës, në zhvillimin e Ballkanit, dhe rruga është pikërisht aty. S'tu përgjegja në pyetje që shduhet. Kjo Evropë të nadzezat ja ka kriju shqiptarëve në Ballkan. Kam shumë argumente. Ajo Turqi të nadzezat, a ka pas diçka mirë, unë s'po them që s'ka pas diçka mirë, se s'kishmi me bisedu. Por, ato djallëzi të Evropës i dim shumë mirë, se në Evropë kem studiu, mirë që i apin 6 milion, i apin për me morë, bëhet pyetje këta që po tham dija, cilat jenë ato, më sfoj 6 milion, 6 miljard, par projekte jenë ato, sa për ndikojnë punësimin, tani do fillojmë për asë ju vjenë morë, turpë, edhe gjithë shka me thonë, gjysa shqiptarëve nga Shqipëria, nga Kosova, trojt etnike janë jashtë shtetit, me këto resurse ekonomike. A ditë cila është kryesorja, se prallaqi, a uopton, nuk interesojnë financat. Duk isha lutë në Selion, vetëm këtë. Unë studentave ju thamë, shtetin e formoj popli historikisht Bibli, edhe në Kuran, edhe shkëtë, për mi shërby poplit, me qenë funksion poplit, unë mendova se pas luftës, ndoshta do të vijmë një situata, që shteti kë, financat leku, edhe ekonomia. Sigurisht. Studentat e mi këtë libër universitare kanë në shefë se kërë me shkru në vejtore, ishte në burg, ata kanë në shefë. Kur thash për këtë në Tiranë, intimisht, s'jam i knaqën, ashtu qërësisha knaqën kohën e Miloševiqit, në vend që me ndryshu dhe gjona, a i boni që ashtu? Na, në vend që me ndryshu dhe gjona, edhe është që di, Shqipëria ka kuadra, a kuptan, me s'ti thamë emnat, se këta një pjesa me ma dhe këtu është kuadat Shqipëris, nivel botëror, ata ligjë gjirojnë Amerikë, emnat i di, për s'pëtu mi thonë, pritëshmeria që saja, di shka është, po, pritëshmeria gjithë këta me fshis do të largohën. Po, profesor, mos duhet... Në Kosovë i patëm dyrë rastën, i patëm rastët, do t'i kemë. Nuk e duron toka këtë, që shme thonë, këtë të këqia që jere asjelmi na vetë vetës, në mes këtyne njerëtve që i shomin televizor,
Nështë ata e nësë ju vjenë mirë që po flasone, po në kam argumente. Argumenti nëmër një është, lumi buna liqeni Shkodrës a frënë kombë dhe shtete, të kësha lutë një moment, dhe tëmë. Unë edhe isha kryetar i forumit, president i forumit për bashkëpunim dhe zhvillim dhe kufitar. Në kohën e nëverit, vitin 1927 kanë qenë 8 pikalime, vendkalime. Në kohën e Turkut kanë qenë 5. Që 75 vjetë asë një pikalim se ekziston në mes në lumin buna, e shkon gjatë o kërgurë. A që kema atë? Projekti është për të bërë, profesor. Unë veç për du me thonë, fjalia në ndeshë dhe përfundojmë, ky popull duhet mu vedisu, si në Kosovë, si në Shqipërije, si veç ka fillu mu vedisu, që me zhjedhë njështë... Basit e da jo dokon e vetë. Por, e fundit, falë, nëse nuk do të dim na, do të nëjgjesin kapu që në tokë tjetër kush. Ata që nëjdojnë të mirën, pra ndë edhe shpesh e rëtham, kjo botë është një shtetë, atë shtetë e quinë Amerikë edhe veja një pikë. Profesor, e vure pikën, edhe një pyetje të fundit në lidhje me ekonomin e Kosovës. Është një ekonomi e re, kam shtypjen është edhe një ekonomi moderne. Edhe aty është miratuar buxhetit tashmë, është më i lartë pa tjetër me buxhetin e vitit 2024, flasë për të 2025-ës. Është një buxhet social edhe për shkak se problemet sociale janë të mëdha. Pra në një farë mënyrë ndihmojnë njerëzit? Përgjegjja në pyetje tonë, mas pari, ju jeni shumë aplikativ si televizion. Dëni cëk-tak, cëk-tak, cëk-tak. Edhe jemi të fokusuar të ekonomi. E di, edhe unë e tashtë të di që shumë të përgjegjë. Intimisht për thamë, mas pari, procedura, që është vjenë drejtë e bugjeti. Bugjeti është akt normativ përshimit me plan, tyra dhe shpenzime dhe të shtetit, bashkësit shoqërë politike, mërë një periurë të caktum. Ka procedurë në vetë, gjithkur në ti, studentat e mindin, mas poj, shumë gabime në procedurë. Një, dy, shumë gabime se shtetit duhet me qenaj që duhet me ditë me morë, duhet me ditë me donë. Edhe tjallë, pa tjetër. Me cila instrumente pu financohet bugjeti i Shqipëris, për thamë, me cilat instrumente bugjeti i Kosovës, ta është një bje që leku është forcu. Po, shumë është forcuar. O që aty e në të këshijat, për popull, jo për shtetë. Po, së të mos kur jemi të varu nga remi takë. Për në Kosovë. Kosovë asë e ka problemë. Jo sa osmonin e kumë pa studenten e të ndigjojnë, që ja kumë thonë drejtë për drejtë. Nëse një profesor, doktor, një nivelin temi, Beogradit, merë pensionin 5 herë ma shumë se unë, unë marë si ata që e kanë kry fakultetin të unë, dërsa ti vjosa studente jeme merë 12 herë ma shumë se profesorit, unë e se kam gali se kem sakrifku ma te për edhe s'pu flasa, edhe personalisht familjerit. Por, a mund me dash ty aj Beogradit, sërbi Beogradit, ose sërbi Mitrovicës, që ligjeron në Universitetin e Mitrovicës, kur nëse do me qenë pjesë e Kosovës, merë 12 herë, 5 herë ma të e përse atjere, ose e tjera. E për më kuptonë. Prandej, që është ke financiare në Kosovë, unë thamë publikisht, kur ma keqë? Që është e financiare në Shqipëri, publikisht thamë, falë që për ju thamë studion të juj, kur ma keqë? Unë e s'kem ko me bisedu, se unë e di që unë e kumë punua në bankën qendrore, unë jam profesor i financa, unë e di në momentin se prodhimet edhe shërbimet trajtojnë si fondi modrave. Nëse i fondi modrave o rritë, atër banka qendrore duhet me di që ka me bo, që unë e se mësoj, o pëtonë, për shpejtësin duhet mjetet freskta, a guptan, financiare, nga cilat nuk ka vetëm dobi shteti, se dhaj duhet me pas, për ka dobi populli. Sigurisht. Profesor, ju falenderoj që ishin në studio.